Përshëndesim Parku Iliria Ferizaj dhe Qendra e Kalimit të Kohës së Lirë të Rive në Ferizaj. Ju përshëndes Mine Sadiku këtu, të rinjtë dhe sporti te Parku Iliria në Ferizaj. Iliria dhe Parku në Ferizaj ka të rritet të veta të sjellën pak. Domethënë do të jem këtu ku një minutë o 2 minuta. Mine Sadiku, gazetari pavarur, përshëndetje. Rinia e Ferizajt dhe sporti i Ferizajt, ju përshëndes pjesëmarrja ime aktive këto. Përpos Ferizajt që ka, e ka dhe FCK Kosova Düsseldorf në Gjermani. Domethënë të rinjtë në Ferizaj dhe Parku Iliria Ferizaj shihet realiteti se si e çojnë kohën e lirë, raporton Mine Sadiku. Ja, Ferizaj, ja, Liria, ja, kalimi kohës së lirë, ja, rinia. Gjithçka me Ferizajn, gjithçka me Ferizajn. Ferizaj, Amëria Ferizajt, rinia. Parki Liria në Ferizaj. Të rinjtë, pregaditja e sportistëve të ri. Pregaditja e sportistëve të ri e përshëndes FCK Kosova Düsseldorf. Rinjtë dhe frymëzimet e sportit, futbollit, kujtojmë dhe e nderojmë FCK Kosova Düsseldorf. Gjithçka në Ferizaj. Ferizaj, hera parë mi njëri që është hera parë, Ferizaj ju përshëndes ku do që jeni. Ja, Ferizaj. Si, se kusha jam, kusha jam, të respekt. Kusha jam, Banushi, respekt, numër 7, Banushi. T'jemi Banushi. Banushi, kusha jam, Banushi, kusha jam. Shqiponja, Shqiponja dhe motre ti e Banushit. Gjithçka në Ferizaj, Ferizaj. Pendimi diellit dhe shfrymëzimet e frymëzimet e minirit, që shumë me diellin. Gjithçka Ferizaj, respekt. Parki Liria, frymëzime, qendra atraktive, sportit dhe kalimi, kohës së lirë të rinisë. E kuptoni ju këta? E kuptoni këta? Miniri është këto. Miniri përshëndet dhe Miniri përshëndet me ngjyrat. Gjithçka në Parkin Iliria në Ferizaj, gjithçka në Parkin Iliria Ferizaj. Ju përshëndes perëndimi diellit, kaloni një çaste të mira, kudo që jemi. Raporton Mine Sadiku. Gjithçka e re dhe moderne, gjithçka e re dhe moderne, dielli, Miniri, të ri, të rejat, gjithçka, të gjithët vinë këto dhe kalojnë kohën e lirë. Numër 2, këtu e kemi tenisin, tenisi, tenisin në Ferizaj. Gjithçka, Ferizaj. Gjelbrimi, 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 gjithçka e gjelbruar. Shëndetje, volejbolli, volejbolli, të gjitha të sportet. Gjithçka në Ferizaj. Se vjeni në Parkun e Ilirisë në Ferizaj. Kada për të përshëndet, të gjithë dhe ju përshëndes. Përshëndet.